Si në çdo qytet që është pritur me protesta, edhe në Durrës, takimi i paralajmëruar i Lulzim Bashës u shoqërua nga një e tillë. Me pankarta në duar dhe thirrje kundër tij, protestuesit kanë qenë të pranishëm në sheshin Liria të qytetit, që përpara nisjes së takimit, i cili u zhvillua në ambientet e qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu. Po kështu, nuk ka munguar as prania efektive të policisë që kanë mbajtur nën kontroll situatën, duke mundësuar dhe siguruar mbarvajtjen e këtij aktiviteti. Ndërkohë që zhvilloi takimi, antarë të Partisë Demokratike Durrës janë shprehur se nuk janë lejuar të bëhen pjesë e tij. Pjesëmarrës në protest ka qenë edhe kandidati për deputet në radhët e Partisë Demokratike në zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit për qarkun e Durrësit, Erzen Laçi. Një herazi edhe mbështetës i lëvizjes për rithemelimin e Partisë Demokratike. Sipas tij, salla ka qenë mbushur me njerëz të importuar nga qytete të tjera pas një lidhje me këtë forcë politike. Sot ato njerëz që ishin përballë nesh, ne si struktura që kemi vite që ecim me njëri tjetrin krah për krahu, as 5% atyre aty nuk i njohim. Po di numrojmë me gishtët dhe dorës, bëhen zbon 10 vet nga ato që ka struktura Partisë Demokratike Durrës apo antar, apo edhe qytetar dursak, ne nuk i njohim kush janë ata. Ata janë njerëz që kanë pas prurje, që kanë nga qytetet e tjera. Unë i kam me faktin në telefon, do të publikoj në rrjetet sociale. Aty janë njerëz që kanë ardhur nga Kamza sot, janë njerëz që kanë ardhur nga Tirana, janë njerëz që kanë ardhur të organizojnë autobusat janë të fshehur të mbrapa. Dhe ato nuk përfaqësojnë qytetin e Durrësit. Ata janë njerëz që paguhen dhe vinë lart e poshtë për takime dhe lëvizje pranës. Ndërkohë, kreu i Forumit Rinor të Partisë Demokratike Durrës, Artjon Barjamaj, e cilësoi Bashën një kryetar që quan veten kryetar, duke shtuar që ai është shkarkuar me votat e 44.000 anëtarëve. Ndaj duhet të largohet. Cilja e Zotit Lulzim Basha në lidhje me Partinë Demokratike është njësoj sikur të jetë Lulzim Basha person fizik, sikur të jetë pronë private. Por rrjedhoi ne si demokrat, si njerëz pastër që kemi dhënë kontribut për këtë forcë politike, që kemi dalë për protesta, që jemi arrestuar, që kemi bërë burg, që jemi përplasë me socialistët, kemi të drejtën legjitime sot që të kërkojmë një parti demokratike të reformuar dhe ma dinjitoze për gjithë shqiptarët. Provat që dalin sot konfirmojnë në mënyrë të vazhdueshme që Lulzim Basha është bashkë me Edi Ramën. Në protestën e fundit që ishim selinë e Partisë Demokratike, ne u ndaluam që të futemi në selinë e partisë në cilën kemi, unë kam 8 vjetë që jap kontribut vazhdueshëm. Për rrjedhoi, është e arsyeshme që ne të kundërshtojmë çdo vendim të Lulzim Bashës. Ky kryetar që e quan veten kryetar, po që në fakt s'është kryetar, ka 44.000 vota, antarësh të Partisë Demokratike që kanë votuar shkarkimin e tij si kryetar Partisë Demokratike. Ky zotri, pavarësisht se e dinë që kjo forcë politike do ketë kosto elektorale prej këtij votimi që është bërë, ky vazhdon ta injorojë. Kush dëmtohet prej kësaj? Dëmtohet Partia Demokratike. Durrësi është një nga 6 bashkitë ku në datën 6 mars do të zhvillohen zgjedhjet për kryebashkiak, dhe që pritet të dalë me dy kandidatura të veçanta nga radhët të opozitës. Ish kandidati për deputet Laçi deklaroi për mediat se Partia Vërtet Demokratike është ajo që ndodhet në shesh, e njëjta që do të fitojë duke sjellë ndryshimin. Në të njëjtën kohë, ai është shprehur se në rast humbjeje pasojat i ka Lulzim Brava. Partia Demokratike është kjo që jemi këtu. Kjo Partia Demokratike do fitoj zgjedhjet lokale të datës 6 mars me kandidatin që do nxjerrim, dhe ne do jemi fituesit dhe do sjellim ndryshimin në Shqipëri. Ato janë thjesht vekla Lulzim Bravës edhe të Edi Ramës. Kjo situatë do na nxjerrë më të fortë. Pse do na nxjerrë më të fortë? Tani po kuptojmë kush janë ato tradhtarët me vitën ndër nesh, që kemi pas në përfushatë krah për krahu dhe na kanë lutur në Rrogos. Kjo do na forcojë më shumë dhe do jemi më të fortë, do ta shikoni me datë 6 mars. Nëse humbim, pasojat i ka Lulzim Brava. Në përfundim të takimit ka folur për media edhe deputeti Lulzim Basha, siç e emërton Komisioni i Rithemelimit të Partisë Demokratike, i cili, duke ju referuar kandidaturës për kryetar bashkie të Durrësit, është shprehur se Dega e Durrësit në mënyrën më gjithë përfshirëse dhe transparente do t'i ofrojë personin më të denjë qytetit, por nuk ka artikuluar asnjë emër të përveçëm. Ju siguroj që Partia Demokratike Dega e Durrësit në mënyrën më gjithëpërfshirëse dhe transparente do t'i ofrojë Durrësit personin më të denjë që edhe pse ky është një proces zgjedhjesh të pjesëme lokale, të përfaqësoj kontrastin e madh që sot ndodhet kudo në Shqipëri, midis një pakice absolute që Durrësin, pronat e Durrësit,
portin e Durrësit, i shohin si plaçkën e tyre personale dhe dursakët si sklavët e tyre, dhe Partisë Demokratike dhe përfaqësuesve tanë që mezi presin momentin që bashkë me shqiptarët rikthejnë dinjitetin e nëpërkëmbur dhe drejtat e mohuara dursakëve të gjithë shqiptarëve. Asnjëra nga forcat politike që pritet të marrin pjesë në zgjedhjet e 6 marsit nuk ka konfirmuar kandidaturat. Megjithatë, Lulzim Basha mendohet se do të garojë në Durrës me kryetarin e komanduar aktual të Degës, Luan Hotin, ndërsa komisioni i rithemelimit mund të përcaktojë si kandidaturë Ardian Mukën. Ndërkohë, nga radhët e Partisë Socialiste, do të jetë kryetarja në detyrë e Bashkisë së Durrësit, Emriana Sako, ajo që do të kërkojë një mandat për të kryesuar Bashkinë e Qytetit Bregdetar.